Murati, Krosi, got it, gol, kemi shënuar, Trevis Dragaj, më në fund, Partizani, gjen golin, e par, pas shumë tentativa, Murati bën mirë me një cross fantastik, Luis Birçaj, shënon, i përshmi i zakonçmi, Luis Birçaj, Partizani 2, Bylis 1, ja, një nisje bukur Birçaj, Birçaj gjithmonë, godet, gol, fantastik, sërish, Luis Birçaj, 3-1 Partizani, ishe Gjabe Rodo, i cili dha një asis fantastik, shpresojmë që skuadrat tona të moshave, jo vetëm ujstenjisht të tregojnë këto javë të mbetura, të korin tjera suksese, të afron kreut, edhe të mbajnë kreun ato që kryesojnë në këto momente, gjithashtu dhe jurim shumë fat dhe skuadrës tonë të parë, në ndeshën në Laç, një ndeshje vërtet shumë e vështirë. Tashmë shihemi, dëgjohemi në takime të tjera.